Mëngjes edhe një herë të gjithëve, zuar vitin e ri që po hye, edhe uroj dhe shpresoj që do jetë një vit sa më i frutshëm, sa më i bekuar në Zotin për lavdinë e Tij, edhe lutem që vërtet do të jetë një vit që ne do të njohim më mirë Perëndin, do të afrohemi më afër Tij dhe ai do na përdorë më shumë për lavdinë e Tij në këtë qytet edhe kudo që ne jemi. Mirë, tani le të kthejmë vëmendjen tonë tek mesazhi i fjalës Perëndisë. Edhe dua të filloj me një pyetje për secilin prej nesh. Si dhe nga se do të dalloj nëse ne e duam një person me të vërtetë? Si mendoni? Çfarë fjalësh do të përdornit ju për të përshkruar një marrëdhënie të vërtetë dashurie? Pra kur do thoshit ju që ky person më do me të vërtetë ose këtë person e dua me të vërtetë? Besoj se të gjithë do të jeni në një mendje me mua të paktën që fjalët që ne do të përdornim do të ishin pak a shumë këto fjalë: adhurim, pasion, dëshirë e madhe për të qenë me personin, dashuri e zjarrt. Por pyetja ime më një herë ndrejt secilit prej nesh, secili prej jush është: me çfarë fjalësh do ta përshkruanit ju marrëdhënien tuaj me Perëndin? Pra edhe një herë, lutem. Çfarë do qeni duke bërë ju atje është më rëndësishme kjo se them unë apo jo? Pra që kundërta, do doja vëmendjen tuaj. Pra edhe një pyetje ime për ju është: me çfarë fjalësh do ta përshkruanit ju marrëdhënien tuaj me Perëndin? Si është marrëdhënia juaj në fakt me Zotin? Nga çfarë dallohet ajo? Është e ftohtë, e largët, rastësore, apo e ngrohtë, e afërt dhe konstante? A mund themi ne që marrëdhënia jonë me Perëndin karakterizohet nga adhurimi, nga pasioni, nga dëshira e madhe e zjarrt për të qenë me të, nga dashuri e zjarrt? A e përshkruajmë pikërisht këto fjalë në këtë moment tani marrëdhënien tuaj me Perëndin? Si është pra marrëdhënia juaj me Perëndin? Një pyetje edhe një personale për secilin prej nesh, pikërisht për ju. A e doni ju Zotin me të vërtetë në zemrën tuaj? Kam frikë se shumë që thonë që janë besimtarë, fjalët adhurim, pasion, dëshirë e madhe për të qenë me Perëndin dhe dashuri nuk e përshkruajnë marrëdhënien e tyre me Zotin. Pra dhe një pyetje shumë e thjeshtë: a është zemra jonë në dashuri me Perëndin? A e duam me të vërtetë Perëndin? Kam frikë edhe një herë se ka shumë në kishë që kanë besim në Perëndin, por nëse ne jemi të sinqertë, do të pranojmë që me të vërtetë ne na mungojnë ndjenjat e dashurisë për Perëndin. Ne kemi besim në mendjen tonë në Perëndin, ne themi madje që besojmë në dashurinë e Perëndisë për ne. Ne e besojmë, fakt çfarë thot Gjoni 3:16, që Perëndia deshi aq shumë botën, sa tha birin e tij të vetëm lindur, që kushdo që beson në të nuk do të humbas, por të ketë jetë përjetshme. Ne në fakt mund ta dëgjojmë këtë varg edhe tani. Dhe ne mund të njohim të vërtetën e këtij vargu, domethënë kështu në mënyrë intelektuale ne i kuptojmë këto fjalë në mendjet tona, por nëse ne jemi të sinqertë, në zemrat tona me të vërtetë mungon pasioni, dashuria për Perëndin. Pra nuk mund të jetë kështu në fakt. Në fakt nuk duhet të jetë kështu. Ndërsa ne hymë në këtë vit të ri, në fakt, lutja ime, dëshira ime e madhe dhe e fortë është që marrëdhënia jonë me Perëndin të mos karakterizohet nga ftohtësia, nga rastësia, nga largësia, por nga adhurimi, pasioni, dëshira e zjarrt për ta njohur Perëndin. Dëshira e zjarrt për praninë e Tij. Edhe ne të karakterizohemi nga një dashuri e vërtetë e zjarrt për të. Ne jemi në fakt krijuar në shëmbulltyrën e Tij për një marrëdhënie të vërtetë, dashurie konstante, të ngrohtë me Perëndin. Në fakt për këtë gjë jemi krijuar. Unë nuk dëshiroj që as unë dhe as ju të mos kaloj as edhe një ditë e këtij viti që ne të mos përjetojmë kënaqësinë e vërtetë e marrëdhënies me Perëndin, i cili nga krijuar dhe na ka shpëtuar për një marrëdhënie të tillë me të. Në fakt nuk dëshiroj që të mos humbasim as edhe një ditë të vetme pa u kënaqur me Perëndin.
madje as të mos humbasim përjetësinë me Perëndin. Të përjetojmë Perëndin me dashurinë e Tij. Por me lejoni të kujtoj diçka. Kur Bibla e përshkruan në fakt që Perëndia ka përgatitur parajsën ose qiellin, nuk e ka përgatitur për ata që besojnë që ka një Perëndi. Në fakt, e ka përgatitur për ata që duan Perëndin. Në fakt, Jakobi 1:12 dhe 2:5 në fakt e përshkruan parajsën, qiellin për njerëz që duan Perëndin me të vërtetë. Dhe shikoni, Jakobi 1:12 thotë shumë lum njeriu që ngulmon në provë, sepse kur deli provuar, ja provuar, do të marrë kurorën e jetës, të cilën Zoti u apremtoi kujt? Atyre që e duan. Pastaj tek Jakobi 2:5 thotë kështu: Dëgjoni vëllezër të mi të dashur, a nuk I zgjodhi Perëndia të varfrit e botës që të jemi të pasur në besim dhe të arshëkimtar të mbretërisë që u apremtoi kujt? Atyre që e duan Perëndin. Qielli nuk është përgatitur për ata që thjesht besojnë që ka një Perëndi. Sepse madje Jakobi 2:19 na thotë që edhe demonët besojnë që ka një Perëndi dhe dridhen madje akoma më shumë se sa thjesht besojnë tek Perëndia. Qielli është për ata që e duan Perëndin. Qielli madje nuk është për ata njerëz që bëjnë shumë vepra për Perëndin ose bëjnë gjëra të mira për Perëndin. Sepse në fakt e Mateu 7:22-23 Jezusi thotë: Shumë do të më thonë atë ditë, Zot, Zot, a nuk profetizuam në emrin tënd? A nuk I dëmbuam demonët në emrin tënd? A nuk kemi bërë vepra shumë të fuqishme në emrin tënd? Dhe Jezusi thotë: Edhe unë do të sqaroj atyre. Unë si ju kam njohur kur, largohuni nga unë, ju të gjithë që keni bërë pavëllësi. Shumë do t'i thonë Jezusi që ne kemi bërë shumë gjëra të mëdha në emrin tënd. Dhe ai do t'ju përgjigjet atyre: Unë si ju kam njohur kur, largohuni ju të gjithë, ju s'më keni dashur mua kur. Shumë në fakt do të shkohen, Jezusi thotë fakt shumë do të shkohen atë ditë, sepse do të dëgjojnë nga Jezusi pikërisht këto fjalë. Megjithëse ata mund të kenë besuar te Jezusi, mund të kenë bërë shumë vepra të mëdha në emër të Jezusit apo në emër të Perëndisë, por ai thotë larg nga meja, nga unë thotë. Edhe një pyetja është tepër e rëndësishme dhe pyetja është tepër serioze. Pyetja edhe një herë nuk është a jemi njerëz të mirë apo jo. A besojmë te ekzistenca e Perëndisë apo jo. As nuk ka bëj se sa gjëra të mëdha mund të kemi bërë apo mund të bëjmë për Perëndin. As nëse lutemi apo jo. As nuk ka të bëjë nëse vim në kishë apo jo. As nuk ka të bëjë nëse lexojmë Biblën apo jo. Por pyetja e vërtetë është kjo: a e duam Zotin ton me të vërtetë? Kjo është thelbësore, qoftë për këtë jetë tani dhe qoftë për përjetësinë. Tani, pyetja që shtrohet është: si mund ta krijojmë neve këtë lloj dashurie për Perëndin? Si të prodhojmë neve këtë lloj dashurie për Perëndin? Si ta kemi? Në fakt, e vetmja mënyrë se si ne mund ta duam Perëndin dhe mund të rritemi në dashuri për Perëndin është të kuptojmë dashurinë e Tij që Ai ka pasur dhe ka për neve. Prandaj, ne do të shkojmë te Psalmi 63 dhe ju ftoj në fakt të shkojmë te Psalmi 63, sepse atje mbase gjejmë shprehjen më të madhe të dashurisë për Perëndin mbase në të gjithë Biblën. Dhe në mes të psalmit, mbreti David shkruan këtë psalm dhe thotë Perëndisë: dashuria jote është më e mirë, thotë, se vetë jeta. Në fakt, le të lexojmë edhe një herë këtë psalm. E di që ne lexuam në fillim të shërbesës, por mendoj se është mirë gjithmonë të lexojmë një pjesë për ju që nuk ishit këtu. Shikoni çfarë thotë Davidi. O Perëndi, Ti je Perëndia im, unë të kërkoj në mëngjes. Shpirti im është I etur për Ty. Ty të dëshiron mishin në tokë të thatë dhe të djegur nga ujë. Kështu të admirova në shenjtore, duke soditur forcën tënde dhe gabimin tënde. Meqenëse dashëmërsia jote vlen më tepër se jeta, buzët e mia do të lëndojnë. Kështu do të bekoj derisa të jetoj, dhe në emrin tënd do të ngret duart e mia. Shpirti im do të ngopet si të kishte ngrënë palce dhjam
Dhe goja ime do të lëvdoj me buzë të gëzuara, të kujtoj në shtratin tim, të mendoj kur rizgjuar natën, duke qenë se ti ke qenë ndihma ime, unë këndoj tërgëzim në hirjen e krave të tu. Shpirti im mbahet ngushtë tek ti, dora jote e djathtë më mban. Por ata që kërkojnë jetën time për ta shkatruar, do të zbresin në pjesë më të ulta të tokës. Ata do të detyrzohen pushtetit të shpatës dhe do të bëhen pre çakejve. Por mbreti do të gëzohet te Perëndia. Kushdo që betohet për të, do të përlëvdohet, sepse goja e gënjeshtarëve do të dërohet të mbyllet. Në fakt le të lutemi, dhe lutuni bashkë me mua. Lutuni Zotit që t'ju flas përmes fjalës së tij. O Atë i dashur, Falenderoj që ne ke dashur ne shumë, sa na krijove, na shpëtove, na krijove në shëmbulltyrën tënde, na rikrijove në Krisht në shëmbulltyrën tënde. Për vetën tënde, për lavdinë tënde, që të njohim ty dhe të kemi bashkësi me ty të përjetshme. Na fol tani o Zot përmes këtij psalmi. Na fol o Zot edhe le të ngrihen mendjet dhe zemrat tona pesh. Ndërkohë që ti na flet. Edhe o Zot le të prodhoj në ne pikërisht këtë efekt që kishte te Davidi, prodhoj në ne atë njëjtin efekt. Që ne të lavdërojmë ty, të duam ty, të kërkojmë ty, siç ai kërkoi. Në emër të Krishtit. Amen. Një njeri që kishte ngecur në det, të hapur për një kohë të gjatë, i cili po pluskonte mbi një trap, po vdiste nga hetja për ujë. Trupi i tij ishte dobësuar dhe i mpir dhe ishte gati të rrëzohej për tokë. Buzët i kishte të thara. Syt i bënin miza. Ke parasysh që themi ne bën syt miza? Stomaku i tij ishte bërcop. Ai nuk donte asgjë tjetër vetëm ujë. Ai nuk kishte interes as për televizorin, as për Facebookun, as për Twitterin, as gjë për të zbavitur. Ai nuk po mendonte për gjërat në fakt që kishte lënë mbrapa. As nuk po mendonte për paratë e tij, as nuk po mendonte për zotërimet e tij. Ai kishte vetëm një gjë në mendje, ujë. Edhe ai kishte nevojë për ujë dhe derisa të pinte ujë, asgjë tjetër nuk i hynte në sy. Kjo është fiks fare në fakt si ndihej Davidi te Psalmi 63. Si ndihej fizikisht dhe shpirtërisht. Ai ndodhet në shkretirë në Judes, në shkretirë pa ujë dhe shkret, trupi i tij ndjente dhimbje për ujë. Por megjithatë, ai thot, etja më e madhe për të ishte për ujin e gjallë të Perëndisë, për vetë Perëndinë. Ai mbi të gjitha dëshironte Perëndinë, dëshironte praninë e Perëndisë. Ashtu si trupi dëshiron ujin, po ashtu ai dëshironte për praninë e Perëndisë, për vetë Perëndinë. Në gjithë pasionin e shpirtit të tij, ai ishte i jetur të njihte dhe të përjetonte madhështinë e Perëndisë. Në fakt, rrethanat e këtij psalmi na tregojnë pikërisht nga titulli i vetë psalmit, edhe thuhet në fakt mirë është gjithmonë të lexohet edhe titulli. Thot psalmi i Davidit kur ishte në shkretirën e Judës. Dhe në fakt çfarë na zbulon neve është që Davidi ose ndodhe në shkretirë kur ai po arratise nga Sauli ose nga Absalomi biri i tij. Davidi thash ishte në shkretirën e Judës. Nuk duket sikur ka të bëjë me rastin e arratisjes nga Sauli, por ka të bëjë me arratisjen nga Absalomi, sepse në vargu 11 shikoni Davidi thot referohet vetes si mbreti. Mbreti do të gëzohet në Perëndinë ose te Perëndia. Ai nuk është pra mbret akoma kur ishte duke ndjekur Sauli. Ju të gjithë e dini historinë e rebelimit të Absalomit, birit të Davidit, edhe gjejmë te 2 Samuelit, kapitulli 2 vargu 15, kapitulli 15 deri 19. Ai u largua në fakt sepse babai i tij mendonte se nuk po e trajtonte mirë. Edhe çfarë ai filloi të bënte është që filloi të dëgjonte ankesat e njerëzve për rreth 3 ose 4 vjet, dhe të kthente zemrat e tij, të largonte zemrat e tij nga Davidi dhe kthente nga ai se ai mund të ishte një mbret i vërtet që ato po kërkonin që po prisnin. Kur Absalom i mendoi se në fakt
kishte një mbështetje të mjaftueshme, ai ishte gati të ngrinte në fakt një mbretëri rivale në Hebron. Davidi në fakt u ka kreti pa përgatitur dhe nga frika për një sulm mbi Jeruzalemin, ai iku nga qyteti me njerëzit e tij me besnik dhe u drejtua për në lindje, në fakt për në krahinën e Transjordanisë. Edhe ai ishte larguar duke vajtuar dhe duke qarë se biri i tij Absalomi po ndiqte këmba këmbës. Kush po ndiqte? Biri i tij. Ai që themi ne në shqip kishte bërë kokën. Ai kalon lumin Jordan dhe në fakt fshihet në shkratirën e Judeas, në kohë që ai ndiqte këmba këmbës. Davidi në këtë psalm, në fakt, megjithse jeta e tij është në rrezik, ai shpreh dëshirën e tij të madhe për Zotin, dashurinë e tij për të, sepse ai e dinte, siç thotë në vargun 3, dashuria e Perëndisë për të është më e mirë ose më e vlefshme, më e çmuar se vetë jeta. Edhe ne, kur e njohim në fakt dashurinë e Perëndisë, ne do ta kërkojmë Perëndinë si jetur i për ujë në mes të detit. Dhe çfarë do të shkojmë së bashku sot është ky. Meqenëse vetëm njohja e Perëndisë dhe dashurisë së tij për ne, dhe asgjë tjetër, dhe askush tjetër nuk mund të kënaqë dëshirën më të thellë dhe më të madhe të zemrave tona, ne duhet kërkojmë atë çdo ditë të jetës tonë, që të kënaqemi me praninë e tij dhe lavdinë e tij. Në fakt, çfarë do të shikojmë është 4 efekte të dashurisë Perëndisë në jetën tuaj, në jetën tonë, kur ju i besoni, kur ne i besojmë dhe kur e njohim me të vërtetë në zemrën tonë dashurinë e Perëndisë për ne. Kjo nuk është thjesht që unë e di që Perëndia më don mua, sepse edhe demonët e dinë që Perëndia na don neve. I do më katarët. Por kur ne besojmë dhe e njohim me të vërtetë në zemrën tonë dashurinë e Perëndisë për ne, çfarë ndodh në jetën tonë kur ne besojmë dhe e njohim me gjithë zemër dashurinë e Perëndisë, pra çfarë efekti ka? Vetëm Perëndia dhe dashuria e tij mund të kënaqë etjen e vërtetë dhe të madhe të thellë të shpirtrave tanë dhe asnjë gjë tjetër, askush tjetër, ashtu si vetëm uji mund të shuaj etjen fizike, vetëm ai mund të shuaj etjen e shpirtrave tanë. Dhe shikojmë në fakt efektin e parë kur ne kuptojmë madhështinë e dashurisë Perëndisë për ne. Dhe do shikojmë që ne do të jepemi krejtësisht mbas Perëndisë, dhe ai nuk do të jetë thjesht një shtesë e volitshme në jetën tonë. Me fjalë tjera, Perëndia nuk do të jetë diçka që na intereson neve, një gjë që si shtojmë shumë gjëra në jetën tonë dhe na duhet të Perëndia, po shtoj atë. Shikoni edhe një herë vargjet 1 dhe 2. Mbani mend edhe një herë që Psalmi 63 është shkruar nga një njeri që është krejtësisht i dhënë mbas Perëndisë. Shikoni se çfarë thotë një herë në vargjet 1 dhe 2. Davidi në fakt afirmon pasionin e tij të madh të shpirtit të tij për ta njohur, për ta soditur Perëndinë dhe lavdinë e tij. Davidi nuk ishte që thjesht besonte tek ekzistenca e Perëndisë. Nuk ishte thjesht që dinte që ka një Perëndi, apo thjesht që kishte njohuri për Perëndinë, por ai njihte Perëndinë personalisht dhe ai thotë: "O Perëndi, thotë, ti je Perëndia im. Ti je Perëndia im, thotë, dhe unë do të kërkoj, thotë, në mëngjes. Unë do të kërkoj së pari, thotë, dhe para çdo gjëje tjetër, para se të hap Facebookun, Twitterin apo çfarë do gjëje. Do të hap fjalën tënde." Ai me zikpriste mëngjesin dhe takohej me Zotin, të sodiste bukurinë dhe lavdinë e tij. Ai kishte një dëshirë aq të madhe të brendshme Perëndinë, si thotë, shpirti im është i etur për ty, siç trupi është i etur, thotë, për ujin në mes të shkretirës. Ty, thotë, të dëshiron mishi im në tokë të thatë dhe të djegur pa ujë. Edhe mishi im, thotë, dëshiron, thotë, praninë tënde. Shpirti i tij nuk mund të jetonte pa Perëndinë, ashtu siç nuk mund të jetojë trupi pa ujin e gjallë. Edhe Davidi na tregon edhe Psalmi 42, mund të shikoni vetë. Psalmi 84:2, që në 43:6, Mateo 5:6, Gjoni 7:37, apo
në pasazhe të tjera që në referohen në Bibël. Në vargun 2 shikojmë që dëshira e Davidit bëhet akoma më e madhe për Perëndin për shkak të përvojës së tij të mëparshme në Jeruzalem, në shenjtore, dhe ai kështu "Kështu të admirova në shenjtore duke çditur forcën tënde dhe lavdinë tënde." Davidi kishte parë fuqinë dhe lavdinë e Perëndisë. Kishte parë Perëndin e mrekullueshëm në lavdinë e tij. Kjo soditje në fakt e kishte çuar Davidin në një njohje më të thellë. Në fakt kjo ja kishte mbërthyer, ja kishte kapur shpirtin e tij aq fort sa ai nuk dëshironte asgjë tjetër, dhe askënd tjetër. Megjithse Absalomi po e ndiqte nga këmba këmbës, megjithse i ishte i etur për ujë, dëshira ime thotë je ti Perëndi. Kjo e bëri Davidin ta kërkonte në fakt atë me një dëshirë akoma të madhe. Dëshira e tij për Perëndin ishte aq e madhe sa uji për të ishte asgjë përpara se të shuante etjen e tij me Perëndin. Davidi kishte parë dhe çoditur mbretin e madh të universit, mbretin e lartësuar, të shkëlqyshëm, mbretin e mrekullueshëm dhe të lavdishëm, Perëndin vet. Davidi që nga momenti që zgjohej në mëngjes, ai dëshironte asgjë, nuk dëshironte asgjë tjetër përveç se Perëndin. Sytë e tij ishin hapur. Herët, gjëja e parë që shkon në mendje, dhe gjëja e vetme që ai kërkon është Perëndia, prania e tij. Gjithë ditën thot, shpirti im është i etur për ty. Ai ndihet sikur thot, jam në shkretir. Aty. Ai nuk ka ujë. Imagjinoni ju jeni në shkretir. Vapa ju ka shkaktuar një etje të madhe dhe një gotë ujë do të gjallëronte shpirtin tuaj, siç themi ne. Do t'ju shuante etjen e madhe. Por Davidi thot, unë të kam parë në shenjtore, do të kam parë fuqinë dhe lavdinë tënde. Ai thot se unë dua të jem me ty. Shpirti im të gjallërohet si gjallëron uji trupin, thot, nga prania jote. Ai ishte i dhënë krejtësisht mbas Perëndisë. Në vargun 3 ai thot, mirësia ose më saktë në shqip mund përkthehet edhe dashuria jote për mua, thot, vlen më shumë se sa vetë jeta. Në vargun 5 ai thot, shpirti im do të ngopet sikur kisha ngrënë palc të dhjam. Ai dëshiron Perëndin më shumë se që dëshiron ushqimin e tij të përditshëm. E ai thot pastaj në vargun 6, të kujtoj në shtratin tim të mendoj, thot, kur rizgjuar natën, ai ka mendjen tek Perëndia gjithkohës. Ai është tërësisht i dhënë mbas Perëndisë. Ai ka një dëshirë të vetme në jetën e tij. Ai beson që nëse ka Perëndin, nuk i mungon asgjë. Perëndia thot, është Zoti im dhe bariu im, dhe asnjë gjë nuk do të më mungoj. Psalmi 27:4 ai thot, një gjë i kërkova Perëndisë, të një gjë i kërkoj, të banoj thot në shtëpinë e Zotit tërë ditët e jetës time, për të çoditur thot bukurinë e Zotit, për të admiruar atë thot në tempullin e tij. Ky është besimi biblik. Besimi biblik në Perëndin është një i krishterë, është i dhënë mbas Perëndisë krejtësisht, kokë e këmbë, si themin ne. Mendoni për Filipianëve 1:21 ku apostulli Paul si thot, për mua thot jetuarit është Krishti, të vdekurit fitim. Pse do jem prapë në Krisht. Tabloja që na paraqitet neve e një krishteri që ka besuar dhe ka njohur dashurinë e Perëndisë, ka një dëshirë të vetme, të njohë Perëndin, të jetë me Perëndin. Zoti ynë Jezus madje na thot neve te Luka 14:26 kështu. Nëse thot ndokush vjen tek unë dhe nuk e urren thot baban e vet dhe nënën e vet, gruan dhe fëmijët, vëllezërit dhe motrat, madje edhe jetën e vet, nuk mund të jetë dishepull im. Edhe shumë prej nesh mund të mendojnë se këto janë fjalë shumë të rënda. Duket sikur Jezusi po thotë që ne duhet të urrejmë të gjitha njerëzit të dashur. Çfarë do të thotë? Në fjalën e Zotit ne jemi urdhëruar të nderojmë prindërit, të duam gruan, të duam fëmijët, të vëllezërit dhe motrat. Çfarë po thotë Jezusi që marrëdhënia e jonë me Krishtin është kaq e afërt, kaq e dashur, kaq pasionante, kaq dëshirë të madhe kemi për të, për praninë e tij, sa në krahasim me ta është urrejtje. Do të duket si urrejtje. Madje
Duke mos e lënë me kaq, Jezusi na thot neve te Mateu 10:37, ai thot që do atin ose nënën më shumë se unë, nuk është i denjë për mua. Dhe ai thot që do birin ose bien më shumë se unë, nuk është i denjë për mua. Krishtërimi është të duash Krishtin mbi çdo person tjetër dhe ti është i dhënë mbas tij krejtësisht, totalisht. Krishtërimi është një marrëdhënie e tillë me Perëndin që ne jemi krejtësisht të dhënë mbas tij. Por kam frikë se kjo nuk është e vërtetë për ne. Në vend që ne të jemi të dhënë krejtësisht mbas Perëndisë, Perëndia është thjesht krejt një shtesë e zakonshme për interesin tonë e jetën tonë. Perëndia nuk është i parë mbi gjithçka në jetën tonë, por thjesht një shtesë, një mjet për të përfituar gjërat që duam prej tij. Perëndin thjesht e shtojmë në mes të shumë gjërave të tjera në jetën tonë. Ne duam shëndetin, ne duam familjen, ne duam paranë, ne duam fëmijë, duam suksesin, duam punën, duam seksin, duam sportin, duam zbavitjen, duam kënaqësinë, ne duam shumë gjëra të tjera dhe në mes të këtyre gjërave shtojmë dhe Perëndin, ne duam dhe Perëndin. Sepse na hyn në punë. Ne themi se besojmë në Perëndin. Ne themi se adhurojmë atë. Por pyetja që shtrohet është vëllezër dhe motra dhe dashur. A e duam Perëndin më shumë se çdo gjë tjetër dhe çdo tjetër në këtë jetë? Dashuria e tij është më e mirë, më e vlefshme se vetë jeta. A e duam Perëndin më shumë se shëndetin tonë, më shumë se familjen tonë, më shumë se gruan, më shumë se vetë jetën tonë. A e duam kohën me Perëndin më shumë se gjumin tonë, më shumë se sa Facebookun, më shumë se sa Twitterin, më shumë se sa televizorin apo më shumë se çdo gjë tjetër. A e duam lavdinë e tij më shumë se sa rehatin ton? A e duam ne lavdinë e Perëndisë më shumë se paratë tona? A e duam neve atë mbi çdo gjë tjetër? Të gjitha këto janë një tregues që ne nuk e kemi besuar, nuk e kemi njohur. Çfarë është dashuria e Perëndisë për ne në Krishtin Jezus? Që dashuria e tij është më e mirë, më e vlefshme se vetë jeta. Diçka nuk shkon me ne vëllezër të dashur dhe motra. Ne po flasim për Perëndinë e madh të gjithë universit, i cili është pafundësisht më i bukur, pafundësisht më i dashur, pafundësisht më i kënaqshëm se çdo gjë tjetër dhe kushdo gjë tjetër, edhe po i bashkosh gjithë të bashkuar. Ne po flasim këtu për Perëndinë. Perëndinë e ju, dëgjoni vëllezër dhe motra. Perëndia i universit. Ju do juve, pikërisht juve. Megjithëse ju keni rebeluar ndaj tij, megjithëse ju meritoni një ndarje të përjetshme në flakët e ferrit të ndarë prej tij përjetësisht, megjithatë, ai prap ju do juve. Ai ju do juve kaq shumë sa ai ju ka krijuar juve, ai ju ka formuar juve në mënyrë të mrekullueshme, siç thot Psalimi 139. Ai ju ka bërë juve të mrekullueshëm. Ai di gjithçka për ju që keni bërë. Ai di çdo mendim tuaj. Ai di çdo veprim tuaj që ju keni bërë dhe do të bëni. Dhe megjithatë prap ju do juve. Edhe ai ju ka ftuar juve, jo në një fe me rregulla, me gjëra të ftohta, të panumërta, por ju ka ftuar në një marrëdhënie personale me veten e tij. Tani dhe në përjetësi, që është e karakterizuar nga dashuria, nga adhurimi, nga ngërësia, nga gëzimi dhe kënaqësia. Kjo na çon në fakt tek efekti i dytë. Ky është efekti i parë i njohjes së dashurisë. Kjo na çon te efekti i dytë i të kuptuarit të madhështisë së dashurisë Perëndisë dhe vërtet në zemrat tona. Kur ju kuptoni, kur ne kuptojmë madhështinë e dashurisë Perëndisë për ne, adhurimi juaj nuk është më një detyrë, por është një kënaqësi e pafundme. Shikojmë Marrje 3 deri në 5 ku Davidi për adhurimin e Perëndisë. Ai mendon, ai nuk e shikon thotë si diçka që duhet ta doj thotë, si diçka e detyrueshme. Ai ishte në shkretir dhe thotë,
Oh, sa do kisha dëshirë të jem në tempullin tënd me popullin tënd të adhuroj ty Perëndi, të shikoj lavdinë tënde, fuqinë tënde. Nuk thot ai, oh, çfarë të merri, duhet ngrihem sot mëngjes, duhet shkoj në kish, në ato kohë do të dëgjoj Gencin, kush e dëgjon atë vazhdimisht, ai thot njëjtat fjalë vazhdimisht, çan kokën vazhdimisht. Kush shkon të dëgjon edhe një herë tjetër? Kush di do predikoj 1 orë gjysmë të radhë? Ja, nuk e thot këtë. Por ai flet për adhurimin e Perëndisë si diçka që dëshiron fort ta bëj, që e bën me dëshirë, me zel. Kjo është kënaqësia ime. Është kënaqësi të adhurosh Perëndin, thot ty. Shikoni çfarë thot në vargjet 3 dhe 5. Buzët e mia thot do të lëvdojnë ty. Me kënaqësi. Vargu 4, kështu do të bekoj thot derisa të jetoj edhe në emrin tënd thot. Do të merr duart e mi. Unë jetoj thot. Lavdroj ty. Vargu 5, dhe goja ime thot do të lëvdoj me buzë të gëzuara. Jo me buzë kështu. O Zot, i madh je ti. O Zot, i madh je ti. I madh je ti, o Zot. Kjo është brohritja atij që njeh Perëndin. Çfarë na ngëzuan neve? Çfarë na sjell neve në qejf? Në një ndeshje ne bërtasim më të madhe kur shënon skuadra jonë. Ne këndojmë një zemër kur martohet shoqja apo shoku ynë. Ne hedhim valle derisa nuk kemi më pikë fuqie. Ndjenjat tona mbizen për shumë gjëra të ndryshme në këtë botë. Edhe nuk po them që është keq, nuk po them që ne duhet gëzohen, nuk duhet gëzohen me gjithë më radh, por nëse i shikojmë gjërat në perspektivë, sa më shumë duhet të mbizet shpirti ynë, ndjenjat tona, të çohet pesh mendja dhe zemra jonë tër shpirti ynë, kur i këndojmë atij, më të madhit, më të lavdishmit, të pafundshmit Perëndi. Të plotfuqishëm. Ne, vëllezër dhe motra, mblidheni këtu për të adhuruar Perëndin e plotfuqishëm. A nuk do të ishte mrekullueshme në fakt që të gjithë të mblidhemi me gëzim, me kënaqësi, të mblidhemi të gjithë në të njëjtën orë, ora 10, dhe të gjithë jemi këtu me një zë, të vetëm të ngrem zërin lart emrit tonë të Perëndisë tonë, shpëtimtarit tonë. Ne po adhurojmë Perëndin, vëllezër dhe motra. Kur adhurojmë atë, çdo gjë tjetër duhet ndaloj. Çdo gjë tjetër duhet mbyllur. Facebooku duhet mbyllur. Çdo gjë duhet hesht. Dhe vetëm një zë duhet dëgohet. Dhe vetëm një zë i gëzuar, lavdërimi i emrit të Tij. Asgjë tjetër nuk duhet përshpëris. Por vetëm muzika në sfond. Dhe të dëgohet zëri ynë i bashkuar në adhurim dhe lavdërim të Perëndisë tonë. Sa bie ora 10 duhet filloj adhurimi. Nuk është koha më për të folur me njëri tjetrin. Nuk është koha më për të pirë kafe dhe për të pirë çaj. Nuk është koha për të larë enet më. Nuk është koha për të folur me fëmijët. Nuk është koha për të përshëndetur dikë tjetër. Çdo gjë duhet ndaloj. Sepse ne po bëjmë gjën më të madhe, më privilegjin më të madh. Ne po adhurojmë Perëndin e gjithë universit. Oh, sa dëshirë do kisha të ishim ne një kishë të tillë, në një adhurim të tillë të Perëndisë. A nuk e adhurojmë pra Perëndin? A nuk e kuptojmë që çfarë po bëjmë ne kur mblidhemi këtu së bashku? Ai është i pranishëm mes nesh. Ne nuk e ndërojmë Perëndin dhe nuk e adhurojmë atë si detyrim. A nuk e adhurojmë atë kur ne bëjmë me detyrim. Kur ne kërcejmë me qef, me gëzim. Por ne nuk, adhurimi vërtet nuk është thjesht të vish të diellën për të kënduar disa këngë, për të kaluar radhën, të gjojmë predikimin, sa për na gudulisur veshët. Dhe thjesht nuk bëjmë asgjë. Thjesht një detyrim, thjesht një rutinë, dhe as madje nuk na kënaq as neve. Në fakt, kur ne nuk jemi dhënë në adhurimin dhe lartësimin e Perëndisë në gjithë shpirt, nuk të kënaq. Sepse Perëndia të kënaq kur ja jep tërë shpirtin atij. Ne nuk mund të adhurojmë me kënaqësi, por do të jetë thjesht një detyrim. Perëndia
nuk e ka bërë që të jetë i tillë adhurimi ynë. Kur ne mlidhemi së bashku, kur ne sot disim lavdinë e tij, fuqinë e tij, dashuria e tij do të jetë më e mirë, thot Davidi, se vetë jeta. Buzët tona me gëzim dhe kënaqësi këndojnë Perëndisë. Ne ngrem duart lart në emrin e tij, ne buçasim zërat tonë, i ngrem lart zërat tonë për veprën e tij, për emrin e tij, sepse jemi njerëz që kemi besuar dhe kemi njohur dashurinë e tij të përjetshme për ne në Krishtin Jezus. Dhe me gjithë zemër adhurojmë atë. Mbi çdo gjë tjetër, në mbi çdo tjetër. O, çfarë mrekullie do të ishte në fakt që ne ta bënim këtë së bashku çdo javë. O, Zoti ta bënte pikërisht këtë gjë. Sikur të ishte një kohë që kjo kohë pushtonte zemrat tona, pushtonte mendjet tona, çonte pesh mendjen dhe zemrën tonë në lavdërim dhe gëzim, me kënaqësi, si gjëja më e mrekullueshme, gjëja më e mirë, gjëja më kënaqëse që kemi provuar ndonjëherë. Ky lloj adhurimi jo vetëm të lavdërojë Perëndin, por ky adhurim do të kënaqë shpirtin tonë. Madje do thosha që nëse ne do të shikojmë adhurimin si kënaqësi dhe jo si detyrim, ne madje do të inkurajojmë fëmijët tanë të marrin pjesë në adhurim, megjithëse ata nuk e kuptojnë tamam si duhet gjërat. Kur ne shkojmë në das, kur shkojmë në diku, ne inkurajojmë fëmijët tanë që të këndojnë, kërcejnë, por sa më shumë duhet inkurajojmë atë në adhurimin e Zotit. O, çfarë do të ndodhte me vërtet që kur të fillojë adhurimi, ne jemi totalisht krejtësisht këtu, që nuk kthehemi majtas, nuk kthehemi djathtas, nxjerrim telefonin majtas, flasim me dikë, përshëndesim dikë, shohim telefonin apo shohim Facebookun sikur diçka tjetër, sikur dikush tjetër është më e rëndësishëm se sa Perëndia, apo se sa vëllezërit e motrat e tua. Vëllezërit e motra jemi duke adhuruar, nëse adhurojmë Perëndin në kënaqësi, asgjë nuk do të na largojë vëmendjen tonë, asgjë nuk do të na shpërqendronte ne, sepse nuk është detyrim adhurimi, është kënaqësi. Çfarë mendojnë fëmijët për Perëndin? Kur prindit nuk e adhurojnë Perëndin me kënaqësi, por adhurojnë Perëndin si detyrim pak zim pa qejf. Çfarë mendojnë fëmijët kur prindit nuk e dëgjojnë Perëndin, fjalën e tij me vëmendje? Ata mendojnë që fjala e Perëndisë nuk është e rëndësishme, ata mendojnë që është e mërzitshme, nuk është kënaqësi fjala e Perëndisë. Ata nuk e shikojnë Perëndin si diçka që është i vërtetë. A nuk do donim ne që fëmijët të shikonin prindër që janë të pushtuar në mendje dhe në zemrat të tyre duke adhuruar Perëndin? Çfarë mesazhi po ju transmetojmë fëmijëve tanë, të tjerëve, kur ne adhurojmë Perëndin sa për të kaluar radhën? Apo kur janë krishterë, apo kur janë jo besimtarë këtu, apo njerëz të tjerë që janë për herë të parë. Çfarë mendojnë fëmijët për Perëndin kur shikojnë jetën tona, adhurimin tonë? Mendoni se çfarë ndikimi do të kishte për fëmijët nga 5 deri në 13, apo të rinë nga 13 deri në 17, kur adhurimi ynë do të ishte i sinqert, adhurimi ynë do të ishte i vërtetë, adhurimi ynë do të ishte i gëzuar dhe do të ishte kënaqësi. Me vëmendje të plotë tek fjala e Perëndisë. Mendoni se çfarë ndikimi do të kishte. O, sa vërtet kam dëshirë që ne të bëhemi në kishë të tillë. Zoti e bëft këtë në jetën tonë, edhe në kishën tonë. Efekti i kësaj nuk mund të matet. Çfarë efekti do të kishte fëmijë? Çfarë efekti do të kishte te fëmijët kur fëmijët shikojnë që prindërit e duan me të vërtetë Perëndin dhe nuk janë thjesht disa hipokrit. Ata presin çfarë po bëjnë prindërit. Por nëse ne e presim fjalën e Perëndisë sikur po shikojmë filmin më të bukur, çfarë efekti do të kishte tek njëri tjetër? Çfarë efekti do të kishte te fëmijët tanë? Ne themi që fëmijët s'kuptojnë, por fëmijët nuk kuptojnë, edhe kur sa lindin ne u flasim se njëse nuk kuptojnë, apo jo? Fëmijët mund të marrin pjesë në adhurim, fëmijët mund të dëgjojnë fjalën e Perëndisë megjithëse nuk e kuptojnë, sepse kur largohen prindërit mund të flasin çfarë ndodhi, çfarë nuk ndodhi, e gjitha më radhë. Ne duhet i kemi fëmijët me vete dhe të tregojmë vazhdimisht fëmijëve që Perëndia është më e rëndësishme. Ai meriton gjithë vëmendjen tonë, gjithë kënaqësinë tonë, gjithë adhurimin tonë. Dhe kjo na çon tek efekti i tretë që ka me të vërtetë madhështia e dashurisë Perëndisë në jetën tona.
adhurimi i Perëndisë do jetë kënaqësi është e dyta, por jo vetëm kaq. Ju do të doni Perëndin, madje më shumë se dhuratat e tij më të mëdha. Dhe shikojmë këtë në vargje 6 deri në 8. Pra ne do ta duam më shumë Perëndin se sa dhuratat që ai na jep neve. Në vargje 6 deri në 8 shikojmë që mendja e Davidit ishte krejt e pushtuar nga mendimet për Perëndin. Ai nuk e heq mendjen nga Perëndia. Ne kemi parë që krishterimi edhe një herë është çfarë është? Është të jepet tërësisht mbas Perëndisë. Të duam Krishtin mbi çdo gjë tjetër dhe të duam Krishtin mbi çdo tjetër, apo jo? Tani, a do thotë kjo që është gabim që unë duhet të dua bashkëshortën time? Është gabim që unë të dua fëmijët e mi apo të tjerë? A është gabim të shikojmë këto gjëra të ndryshme sikur janë gabim? Jo, Perëndia ne ka dhënë neve të gjithë këto gjëra. Sigurisht që Bibla thotë që ne duhet të duam bashkëshortën, duhet të duam fëmijët dhe gjithë më radhë. Nuk ka gabim që të kemi shëndet. Nuk ka gabim asnjërin nga këto, sepse të gjitha këto janë dhurata nga Perëndia që na janë dhënë neve për të shijuar. Por a është e mundur, dëgjoni vëllezër motra të mendje. Por a është e mundur që ne të duam dhuratat më shumë se sa ato që na ka dhënë neve dhuratat? Madje a mund të themi që është mjaft e mundur që ne të duam familjen, të duam shëndetin, të duam paranë, të duam zotërimin, të duam qefin apo gjëra të tjera apo persona të tjerë falim, madje edhe ta falenderojmë Perëndin për të gjitha këto gjëra, por nga ana tjetër të mos duam vetë Perëndin. A është e mundur? A është e mundur të duam Perëndin që na jep dhuratat, por të mos duam vetë Perëndin? Ne duam shpëtimin, ne duam parajsën, ne duam faljen e mëkateve, ne duam të gjitha bekimet që na jep Perëndia. Por është mjaft e mundur që të mos duam vetë Perëndin që na jep gjitha këto. Dhe ju më thoni si është e mundur kjo. Përfitoni që ju jeni duke u mbytur në det dhe një anije vjen drejt jush për t'ju shpëtuar. Dhe ju shpëton. Vetëm sepse ju doni që anija t'ju shpëtoj juve, edhe vjen për t'ju shpëtuar, nuk do thotë që ju doni patjetër kapitenin e anijes. Ju e bët sepse ju shpëtoj jetën. Edhe ne, nëse nuk jemi të kujdesshëm, mund të duam më shumë dhuratat e Perëndisë se sa vetë Perëndin. Kam frikë se kështërimi i ditëve të sotme është reduktuar në një grup njerëzish që nuk do të shkojnë në ferr. Askush në fakt nuk do të shkojnë në ferr. Një grup njerëzish që duan të shkojnë në parajs, por gjithë duan të shkojnë në parajs, por kur shikon jetën e tyre në tokë, nuk shikon asnjë tregues që ata duan shpëtimtarin e tyre, që i ka shpëtuar. Prandaj madje mund të ketë njerëz në kishë që mund të shijojnë bekimet e Perëndisë, dhuratat e Perëndisë. Madje e falenderojnë Perëndin për gjitha dhuratat që ai për shpëtimin e gjitha më radh. Por zemra e tyre është thjesht e dhënë mbas dhuratave. Zemra e tyre nuk e do dhrusin shpëtimtarin, dhrusin e dhuratave Perëndin vet. Shikoni Psalmin 63. Davidi nuk është i fokusuar tek dhuratat, por ai thotë nuk dua thotë çfarë ti më jep, por unë dua ty Perëndi. O Perëndi, ti je Perëndia im. Unë të kërkoj. Nuk thotë o Perëndi, shëndeti im është Perëndia im. Po pa të shëndetin, çdo gjë është në rregull. Jo. Po s'pa të Perëndin, asgjë s'është në rregull. O Perëndi, thotë ti je Perëndia im. Unë të kërkoj ty, thotë. Jo çfarë ti ke për të më dhënë mua. Shpirti im është i etë për ty dhe jo për dhuratat e tua. Pastaj në vargjet 6 deri në 8, madje Davidi është i fokusuar tek Perëndia dhe jo çfarë i jep Perëndia atij. I gjithë fokusi i psalmit është tek Perëndia dhe lavdia e tij. Perëndia nuk është, vëllezër dhe motra, një mjet për të arritur qëllimet tona. Kam frikë se për shumë nga ne besimi te Perëndia është thjesht një mjet për të marrë gjërat që ne duam nga Perëndia. Perëndia është thjesht një mjet për të marrë dhuratat e tij. Por ne nuk jemi të interesuar për Perëndin. Nuk jemi të interesuar për lavdinë, nuk jemi të interesuar të shërbejmë atij, nuk jemi të interesuar të bëjmë vullnetin e tij. Po pyetja që un kam për ju, për çfarë ju jeni interesuar? Në Versetin 3 Davidi thotë: "Dashuria jote për mua është më e çmuar për mua se sa vetë jeta." Për shumë nga ne jeta është shumë e çmuar, apo jo? Por Davidi thotë që për të dashuria e Perëndisë është shumë më e çmuar se sa jeta e tij. Për shembull, nëse një vjedhës vjen përpara jush dhe i thot kuletën ose jetën. Edhe ju sigurisht që do t'i thoni merre jetën se kuleta është më e shtrenjtë për mua, apo jo? Jo, e thon merre kuletën do të më huaj qafet. Po, jeta për ne është më e rëndësishme se sa rehatia.
se sa shumë gjëra, ne durojmë shumë gjëra. Kur shkojmë te doktori na shpojnë, te doktori bëjmë lloj analizash, lloj gjërash. Të gjitha këto i bëjmë për të shpëtuar jetën tonë. Por Davidi thotë një gjë. Nëse krahasoj thotë jetën që është një dhuratë prej teje. Nëse thotë e krahasoj me ty Perëndi, thotë, me dashurinë tënde, unë thotë zgjedh ty thotë dhënësin. Zgjedh thotë ty Perëndi. Çdo herë, në çdo herë, midis jetës time thotë dhe teje, unë zgjedh gjithmonë ty thotë. Ai do aq shumë Perëndi, dashurinë e tij më shumë se vetë jetën e tij. Se sa dhuratat e tij më të mira. Nuk ka asgjë më të shtrenjtë për të se sa Perëndi. Zemra që ka njohur Perëndin do të dojë më shumë Perëndin se sa dhuratat që i jep Perëndia. Çfarë do qoftë ajo dhuratë? Mund të mendojmë për familjen, mund të mendojmë për shëndetin, njësitë, punën, arritjet dhe çfarë lloj gjë tjetër. Shumë gjëra të tjera të mira ka kjo jetë, apo jo? Bibla nuk thotë që këto gjëra janë të këqija në vetën e vet. Nuk po themi asnjërin nga këto gjëra. Por po themi ato janë të mira. Ato janë dhurata madje nga Perëndia për ne. Por nëse dëshirojmë dhe nëse duam dhuratat më shumë se sa Perëndin, e dini çfarë jemi ne? Nuk jemi adhurues Perëndis, ne jemi idhujtarë. Ne nuk adhurojmë Perëndin. Kjo mund të ndodhë fare kollaj. Idhujt nuk janë gjëra të këqija. Shëndeti është një idhuj. Por idhujt janë gjëra të mira. Kjo është arsye pse janë idhuj. Kjo është arsye pse zemra jonë është e dhënë mbas tyre. Sido që të jetë. Ai është më i vlefshëm se çdo gjë. Si do të mendonit ju, nëse ju do të jepni dhurata fëmijëve tuaj, edhe fëmijët tuaj as u hedhin syt fare, as nuk e flasin fare, dhe thjesht duan dhuratat tuaja. Ç'u mendoni? Si mendoni? Është mjaft e mundur që ne të kemi një marrëdhënie të tillë me Perëndin. Thjesht e duam Perëndin me interes. Duam thjesht gjërat që ai na jep ne. Ne shijojmë dhuratat e tij, por nuk e adhurojmë. Ne do të jemi më të kënaqur me Perëndin se sa me dhuratat që na jep. Ai na jep për festimin tonë, për dhuratat. Ai është më i mirë se sa dhuratat. Dhe fundit fare, kur ne kuptojmë madhështinë e dashurisë Perëndisë për ne, përvojat tona në shkretir bëhen përvoja në adhurim. Dhe shtu më thamë këtë. Kjo gjë ta mbyllim sepse do të kalojmë tek koha e darkës së Zotit. Do të bëjmë të gjitha të bashku. Davidi ka besim që Perëndia do të kujdeset për të. Në fakt, shikoni çfarë thotë në vargu 11, por mbreti thotë do të gëzohet tek Perëndia. Po si mund të gëzohet Davidi në shkretir? Kur je në fund të jetës tënde, kur nuk je më i sigurt për të ardhmen, kur madje as nuk e di se çfarë është nesërmja, madje je aq i lodhur nga sfidat e jetës, sa nuk do që të vijë nesërmja. Je i lodhur nga shumë nga gjërat që përplasesh çdo ditë dhe përballesh. Davidi ishte tradhtuar nga biri i tij, nga Psalimi. Po e ndiqte këmba këmbës, por megjithatë mbreti thotë do të gëzohet tek Perëndia. Mund të ketë njerëz nga ne sot në kish që mund të jenë në shkretir. Ju mund të jeni sot në shkretir. Ju mund të keni hyrë tani në shkretir, ose mbase keni qenë në shkretir për një kohë të gjatë, mbase ju nuk po shikoni dritë në fund të tunelit, mbase ju mund të keni probleme me shëndetin, mbase ju keni vështirësi financiare apo diçka tjetër, mund të jetë sfida juaj çfarë do lloj gjëra të ndryshme që po ndodhin në jetën tuaj, ose nuk është sfidë në jetën tuaj, është dikush tjetër që ju njihni. Disa kanë frikë madje se çfarë do të ndodhte në nesër. Mbase disa nuk e dinë se çfarë është nesër. Tani në këtë moment, një dhuratë e Perëndisë nuk është në jetën tuaj, shëndeti nuk është për shembull në jetën tuaj. Mbase ju po prisni të martoheni me dikë. Dhe them seriozisht. Apo prisni dikë. Shëndeti është dhuratë, martesa është dhuratë. Por ne mund t'i ngremë syt lart dhe mund të shikojmë që Perëndia ynë është i mjaftueshëm për ne. Dashuria e tij është më e mirë se çdo dhuratë tjetër e tij e bashkuar së bashku. Besimi biblik do të thotë që ne kemi besim te Perëndia. Edhe kur na janë marrë dhuratat tona më të mira, kur madje është në rrezik vetë jeta jonë. Këtë na mëson Davidi apo jo? Davidi ishte në rrezik nga biri i tij.
Kur shëndeti po na lë. Kur martesa jonë është e vështirë, kur fëmijët tanë po na shkaktojnë probleme. Kur puna jonë është e lodhshme, kur diçka e vështirë po përballemi, kur jeta jonë është e vështirë, kur ne jemi në shkërtirë me fjalë tjera, kur dhuratat që ne duam, pra gjërat që ndryshme që ne po presim nuk janë aty. Na mungon ujë me fjalë tjera, si në shkërtirë. Por cili është lajmi i mirë? Nëse shpresa jonë dhe ngazëllimi ynë, adhurimi ynë është kapur pas dhuratave dhe jo pas dhrusit, pas Perëndisë, çfarë ndodh kur na merret në dhurata, shpresa jonë do të shkatërrohet menjëherë. Jeta jonë do të na turmojë. Por ne nuk duhet vendosim shpresën te dhuratat që na jep Perëndia. Çfarë do lloj dhurate e mirë dhe sa do e madhe mund të jetë dhurata. Por ne duhet i drejtojmë syt tek Perëndia. Ne duhet kemi besim tek Perëndia. Te dhënësi, të shpëtimtari ynë. Perëndia është akoma aty. Ai atës nuk mund ta marrë askush. Asgjë dhe askush nuk mund të na ndajë neve nga dashuria e Perëndisë. Dashuria e Perëndisë është për ne, thot Davidi, thot fjala e Perëndisë është më e mirë se vetë jeta, sepse edhe kur mbaron jeta, edhe këtë vdekje kur ta marr, dashuria e tij në Krishtin do të mbetet për jetë. Kjo dashuri është treguar në mënyrë të mrekullueshme për ne në kryq. Edhe kur marrim, kur t'japim atë frymën e fundit në këtë jetë. Dhe kur na merren edhe dhuratat më të mira të jetës, asgjë dhe askush nuk mund të na ndajë neve nga dashuria e Perëndisë, sepse ne do të bashkohemi me Krishtin përjetësisht, përgjithmonë. Prandaj apostulli Paul thotë, për mua tjeturit është Krishti dhe vdekja është fitim. Vëllezër e motra, dëgjoni, besoni jeni, pranojeni dhe futeni madjen e mendje dhe në zemër. Perëndia ju ka dashur juve, ai shumë sa ka dhënë birin e tij, nuk ka kursyer birin e tij të dashur për mëkatet tuaja për juve. Për t'ju shpëtuar, për t'ju sjell ai te vetja juaj. Falja ekziston jo thjesht për të marrë faljen e mëkateve, por ekziston falja që ju të njihni Perëndinë, që të njihni dashurinë e tij dhe asgjë dhe askush nuk mund t'ju ndajë nga dashuria e tij. Kur ju besoni në Krishtin, ju nuk do të humbisni kurrë, por do të keni jetë të përjetshme përgjithmonë me Perëndinë, madje edhe më shumë. Kjo dashuri nuk mund krahasohet me asgjë dhe me askënd tjetër. Mbase ju asnjëherë nuk e keni besuar dhe nuk e keni pranuar këtë dashuri. Mbase sot është dita, që ju të besoni me të vërtetë dashuria e Perëndisë për mëkatet tuaja, sa ai që ka dhënë birin e tij të dashur për juve, për t'ju falur juve, për ta njohur atë, për të pasur një marrëdhënie personale me të. Ju ftoj sot në fakt, juve ju kanë ndarë mëkatin nga Perëndia, nga gjëja më e dashur, gjëja më e shtrenjtë, gjëja më e mrekullueshme. Dhe Krishti ka paguar çmimin për mëkatet tuaja, ka jetuar jetën tuaj, ka vdekur vdekjen tuaj. Është ringjallur dhe është ringjallur fitimtar që ju të njihni Perëndinë, të njihni dashurinë e tij, të keni bashkësi të përjetshme me Perëndinë. Vendoseni besimin tek ai. Lartësoj atë, lavdëroj atë. Ai është më i miri, më i mrekullueshmi. Edhe nëse ju jeni në shkretir, edhe nëse ju mungojnë këto dhurata të më të mira të Perëndisë, dashuria e tij është më e mirë se vetë jeta. Edhe le ta mbyllim në këtë pasazh dhe i ftojmë në fakt grupin e adhurimit nëse mund vi përpara, edhe të kthejmë vëmendjen pikërisht të darkë e Zotit që na kujton neve. Këtë dashuri kaq të madhe që është më e mirë se vetë jeta, që dhe Davidi e ka njohur që më përpara. Edhe le të lexojmë edhe një herë këtë vargje, që lexoj pak më herë pas trivit. Çfarë themi pra për këto? Në qoftë se Perëndia është me ne, kush mund të jetë kundër nesh? Sepse thot ai që nuk kurseu birin e tij, por na dha për ne të gjithë, qysh nuk do të na dhurojë të gjitha gjërat bashkë me të? Kush do t'i padisë të zgjedhurit e Perëndisë? Perëndia është ai që drejtëson. Kush është ai që do t'i dënojë? Krishti është ai që vdiq, por më tepër ai u ringjall, ai është në djathtë të Perëndisë, ai ndërmjetëson rron për ne. Kush do të na ndajë nga dashuria e Krishtit? Pikëllimi,
Angushtitsa, a përndjekja, a uria, a të shpeshurit, a rreziku, a shpata, siç është shkruar për shkakun tënd, po vritem në gjithë ditën, u llogaritëm si dele për therrje, por të gjitha këto gjëra ne jemi më shumë se fitimtar me anë të Tij që na deshi, sepse jam i bindur se as vdekja, as jeta, as engjëjt, as pushteti, as fuqit, as gjërat e tanishme dhe as gjërat e ardhshme, as lartësit, as thellësit, as një krijesë tjetër nuk do të mund të na ndajë nga dashuria e Perëndisë që është në Jezu Krishtin, Zotin tonë. Amen. Ju ftoj në fakt të merrni pjesë në darkën e Zotit. Ju të gjithë që jeni penduar nga mëkatet dhe keni besuar në Jezu Krishtin si Zotin dhe shpëtimtarin tuaj. Dhe nuk besoni te drejtësia juaj, mirësia juaj dhe vetë juaj. Ju ftoj të shikoni këto dy emblema, të shikoni ndërkohë që ju merrni bukën dhe merrni lëngun. Kujtoni dashurinë e madhe të Perëndisë për ju, që Perëndia nuk kurtheu as birin e Tij për ju. Që Perëndia dha birin e Tij që ai të derdhte gjakun e Tij për mëkatet tona. Që Jezusi na deshi neve aq shumë sa nuk e konsideroi vetëm në barabartë me Perëndinë, por çfarë bëri? Ai e uli vetveten, e zbrasi vetveten dhe e bëri shërptor deri në vdekjen e kryqit. Ai jetoi jetën tonë. Ai vdiq vdekjen tonë. Ai u ngjall për së vdekurit. Fitimtar, mbi mëkatin, mbi vdekjen, mbi djallin. Meditoni mbi këtë dashuri kaq të madhe, të përjetshme, të Perëndisë për ju. Teksa merrni bukën dhe teksa merrni bukën. Meditoni dhe njihni dashurinë e madhe të Perëndisë për ju. Përmes këtyre elementeve. Elementet janë thjesht një emblem treguese të dashurisë Perëndisë për ne. Ju ftoj të hetoni zemrat tuaja, dashurinë tuaj për Zotin, dashurinë për njëri tjetrin, dashurinë për fjalën e Perëndisë. Le të vendohemi dhe vendosim besimin, ta heqim besimin nga dhuratat e Perëndisë, por ta vendosim besimin tek vetë Perëndia. Hetoni dashurinë tuaj për njëri tjetrin dhe njerëzve të tjerë.